Atëherë shikojmë një punim tjetër me videotekën, krijimin e një databaze që do mbajë të dhënat për këngëtarë dhe për këngët e tyre. Po vendosni një emër databazës, videoteka dhe emër mbi emrin tuaj. Vendosin të tillë sepse do ta dërgoni në Classroom. Do japim create. Tabelën e parë mbyllim. Klikojmë të djathtën e mouse-it mbi kokë, close. Tabelat në Excel ju do t'i keni të gatshme. Pra do t'i keni në databazë dhe kemi dy tabelat në Excel që është tabela grupet dhe tabela këngët që ka të dhënat titullin e këngës dhe ID-n e këngëtarit dhe të dhënat e tjera. Ideja është që pa ndërtuar këto tabela në Access, ne mund t'i importojmë. Dhe shkojmë në external data, në pjesën import, sepse kemi dhe import dhe exportin. Klikojmë në import, marrim Excel. Më pas marrim import the source, pra importojmë pjesën e burimit, source-in. Shkojmë tek destinacioni ku kemi lënë të dhënat. Do të thonë ku kemi tabelat në Excel. Klikojmë worksheet-in e japim next. Më pas next. Lëm aktive first row, do të thonë e lëm si kokë rreshtin e parë gjithmonë. Për nuk e përfshim brenda. Këtu japim next, thjesht next. Këtu bëjmë no primary key, do të thonë primary key ne do ta vendosim më vonë, sepse do ta vendosim auto number. Do ta editojmë këtë gjë. Dhe emrin e tabelës e vendosë grupi. Mos e çeko step import. Të njëjtën gjë bëj edhe për tabelën tjetër, që është tabela këngët. Selektoje vetëm gjë që do ndryshosh është që bëje no primary key. Pra shko deri në fund me next. Dhe bëje no primary key. Emrin lërja siç është, tabela grupet dhe jepi close. Hapim tabelën grupet dhe duam që numrin e këngës, e këngëtarit, ID e këngëtarit ta vendosim auto number, do të thonë që ta marrë automatikisht vetë. Mos të rrim ne që të vendosim po të bëj nga number të vendos auto number, do shikoni do më dalë një tip errori. Edhe si ta veprojmë këtë gjë? Bëj delete row, do të fshi këtë rresht, jap dy rjes dhe e shtoj. Do të thonë atë që fshiva e shtoj. Insert row. Shkruaj përsëri një emër fushe. E vendos ID grupi dhe po vendos tipin auto number. Më pas këtë fushë po vendos primary key. Por e sevoj dhe e shikoj në view. Po të shikoni numrat që dalin poshtë dalin automatikisht. Të njëjtën gjë bëj edhe për tabelën këngët, i bëj delete dhe më pas insert. Dhe rivendos përsëri një emër fushe dhe tipin auto number. Përsëri këtë fushë e vendos primary key. E sevoj dhe e shikoj. Tani të dyja tabelat do t'i bëj relationship. Atëherë për të bërë relation, gjë e parë më duhet të mbyll të dyja tabelat. Atëherë database tools, relationship, i selektoj të dyja tabelat dhe jap add, close. Atëherë ID grupi me ID këngëtarit do t'i bëj lidh. Po të shikoni tipin, tipi është një me shumë. Po çekoj enforcing, po të shikoni që më jep një error. Në këtë rast, mbani mend që nuk do ta çekoni enforcing, por thjesht jepi create. Gjithsesi kjo është një me shumë lidhje. Japim close dhe do you want to save jepi yes. Do të thonë relation e kemi bërë. Tani dua të shtoj një fushë tjetër që do të vendos emrin. Atëherë, fusha tjetër. Do vendosim fushë me emrin në fotoja e grupit. Atëherë, në pjesën e poshtme të fundit vendos foto dhe tipin mark attachment. Këto foto ju i shkarkoni nga interneti dhe i vendosni në një folder të saktuar. Do të thënë këtë gjë kam bërë dhe unë, i kam shkarkuar dhe kam vendosur në një folder. Përkatësisht për emrin që ka, për shembull Metallica, shkarkoje, epi add dhe close. Dhe okay. Do të këtë gjë do ta bëj deri në fund, i kam vendosur. Po japim close. Tani po krijoj një forms. Dhe shkoj në more forms, forms wizard dhe selektoj tabelën e parë fare. Dhe